e kam gruan 13 vite më të rejson. Ka 2 vite që kanë ndryshuar shumë. Përshëndetje, jam një burr 50 vjeç, edhe unë desha të ndoj me ju historinë time e cila më brengos shumë. Jam i martuar dhe kam 3 fëmijë. Problemi është me gruan që nuk është e lumtur me mua. Me sa e kuptojon? Gruan e kam më të re 13 vjeç. Ajo është 37 vjeçë ndërsa unë 50. Jemi njoftuar me mëset. Tezja ime, qikën e kunatit më kanë dzirë, kur para 18 vjetë e martes, ku shkum të tezja me nonën me nejt e pom këtë qikën. Kjo sa e kishë mbush 17 vjetë, kurse unë 30. Dhe kur irëna në shtëpe, nona ma boni shumë e mira jo qika, thash po e mirë shumë. Tha ti thujmë tezës për ty, thash ju se shumë e re. Nona tha hajtë se preprovojmë dhe i tha tezës. Një nasoj qikës, njëherë kishton ju, se shumë vjetë për para, po qika tezës kishtë thonë hajtëson jam u shimenën me dalë me mu. Mas një një jove më thiri tezja, apo vjen e pim kafe. I thash ani se po vi. Dhe kur shkova u olëm, qika tezës u qunë ala vetë, na bisedu më bashkë, tha duhe me nu edhe një një jove. Oke, okay, i thash, veq edhe one edhe dy jove shkej për Gjermani. Edhe kisha tri jove pushim, e shke mu i shkort dhe nëse mas një jove po më shrun qika e tezës. Tha po dënë me u feju e u gëzum, edhe nona edhe të gjithë, edhe i kesh keftyra, dhe i kesh shumë e mirë. Edhe sjallshme, edhe ne i se u fejum, dullim një dy herë edhe irdha për Gjermani. Na veç dojshim e bu dorsmen, ajo nuk dojke, se halo i kesh këtë 18 vjetë. Një se e binda edhe e bëm dorsmen. U martum shumë u kone sjallshme e ka respektu familjen. Ka nejt 2 vjetë. Të familje em, dhe lisa ja regulova letrat. Kur s'kam pas nevoj me ja hek nëj vrejtje edhe u konë shumë e rej. Ja ka prej me anja për gjdo sanë. Nona shumë e dojke si qikt vetën, po edhe kja. Nona po edhe me mbej shtatë zonë unë, ma shpejt mi regullu letrat për me linë këto. Edhe kështu mirë kalëshim. Lindi mas një dy vite vdjali, lindi vajza mas 8 vite me martes edhe një djali që kështë të ke probleme shëndetsore. Mjek t'i thanë duesh me linë. Edhe një fmi nëse kë linë mirë edhe ka qenë fëmija i tretë, për e ka trupin si mos me linë shumë, e mon vetën para 3 vjetëve dollëm këto me bletesha, edhe ajo shqisja për nashe të folët ma bën muë, po këqyrë për vete, apo për qikën, dhe olin thash ju për qikën, tha, për që do që është ofër meje, kjo është gruaja jam, edhe nëse kjo gruja u prek shumë, prej që atëherit kur më nuk është e ljumë tërë. Ko qef me dollë me mumë, ku edhe fundit rrën shumë telefon, pun të krejt i ban edhe punon, është në pun e ka kërën paten shoferin të gjitha. Kur ku gjësi mungan, nuk e nali kur do ndalë, po që 2 vjetë shumë ka ndryshu. Vire s'kem të pushem, nuk ishtë qef me shku me muajna për dorsma. As ka familja jem e asa jo e vetja. Po më pengon shumë muaj që kjo kur di tham që to e ki, se thot na i herda i kosh burriot, është maj vjetëra në ajsen, unë e prapë se prapë mundohëna me bu matë mirën për ta. Shkujmë në për restoranda krejt në këqyrin kur jemi bashkë, se e mon vetën edhe është shumë e bukur. Trupin e ka shumë mirë edhe kur t'jim krejt në këqyrin. Po qka t'bajone që ku mga bu? Në fillim që ka morë në qafë si u kësha lutë e me ndim juve, ose në fjallë t'mirë. Edhe ju lutëm që mos të më lakmëni mua dhe mos lakmëni pas qikave të reja se në fillim ju duket mirë. Po kur të vim vite siguron, kiri me i rapi shmanë. Pasja e kom e ndryshu shumë edhe nuk keni me e njoft ma. Një dit e pyeta se qfar ka ndodhur me të dhe pse ka ndryshuar. Ajo mu përgjegj se ti më dukesh si kur të ishe babaj em. Sepsa e ko babaj në mush 57 vjeq, ndërsa unë 50, jam ma për ti nuk është edhe shumë. Ajo qdo herë ankohet sepse ne dyemi bërbashku nuk kemi për njëri tjetërin. Nuk e di pse me kërkove mua e unë isha e rej dhe gabova. Ta njëm shumë me penduar pëse amartuar me ty, pasi t'je një njëri në mosh dhe të gjithë me qeshin kur me shojnë me mua. Unë nuk i di se qëfar t'i bëj, për gjithë mund munduem t'ja plëcoj të gjitha kushtet. Por prap se prap, ajo nuk është të knaqër. E lë të dalë ku të dojnë për diskoteka në klubet të natës, vënohet nuk bjerë shpesher dejnë dhe mëngjes dhe më thëtë si jam e shoqet. Unë prap se prap nuk i bëj zë. E lë është të jeshtë në qefet e tia, pasi kur ishte e rej nuk ka mundur t'i shion të qefet e saja. Ka disa shoqe që i ka bërë dhe po del me to e on ato i një. Ato jenë grua shumë të mira, edhe ato jenë të martuara dhe mendoj se do të kalojnë mirë me njëra tjetërën. Shpresoj të më snabëjnë asgjë pas shpinës. Pas i kemi lijuar atë shumë si on ashtu dhe shoku em që e ka grua shoqen e grua stime. Mendoj që njëherë
do t'i vi fundit e gjethave dhe do të lë të lirë vajzën shtetë të jetën e saj. Por po presim edhe pak sa të rritën fëmijet dhe të jetojmë jetën dhe të ndarë për pas të fëmijet të marrin vetën. Nëse mendoni se duhet të vazhdoj martesën me këtë grua, bëjeni video like.